Nga ana e drejtorisë së policisë Durrës vijën operacionet antidrogë. Ditën e djeshme me datë 15 janë arrestuar në flagrancë dy shtetas. Nga seksioni për narkotikët në drejtorinë e policisë Qarku Durrës, në bashkëpunim me policinë kufitare, në kuadër të parandalimit të trafikimit të lëndve narkotike, është finalizuar me sukses operacioni koduar imbarkimi. Gjatë imbarkimit të tragjedit Bari të linjës Durrës Bari, gjatë kontrollit të ushtruar nga policia kufitare dhe specialistët e antidrogës, u bë arrestimi në flagrancë dy shtetasve 39 dhe 59 vjeç, të dy banues në Lushnje. Të dy këta shtetas do të udhëtonin për në Itali me një automjet tip Ford Focus me targa AA536LH. Lënda e gjetur në kërëskotin e makinës ishte e ndarë në 17 pako dhe e mbështjell me qiese celofoni. Ajo dyshohet si lëndë narkotike e llojit heroin me peshë rreth 9 kg. Gjithashtu këtyre dy shtetasve janë sekuestruar në cilësinë e provave materiale 1000 euro dhe 3 telefona celular. Materialet i kaluan prokurorisë së krimeve të rënda Tiranë për veprime të mëtejshme për veprën penale të trafikimit të lëndëve narkotike, parashikuar nga neni 283 fraksion A i kodit penal.